Nderuar shikues të Euronews përshëndetje. Mirë se erdhët në sezonin e ri të emisionit Balkan Talks. Në këtë emision do të fokusohemi tek realiteti kompleks i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë cikël emisionesh ju kemi sjellë opinionet e politikanëve dhe figurave të rëndësishme publike nga Republika e Kosovës. Sot do ta shohim atë nga këndvështrimi i njërit prej njohësve më të mirë të këtij realiteti në Republikën e Serbisë në Beograd. Bëhet fjalë për analistin, komentatorin e njohur dhe njëkohësisht drejtorin e forumit për marrëdhëniet etnike në Beograd, zotin Dušan Janjić. Zoti Janjić, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Ju lutem. Mr. Janjić, Zoti Janjić, doja të filloja me një pyetje të drejtë për drejtë. Pas tensioneve të qershorit, qeveria e Kosovës u sanksionua nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cili është vlerësimi në Beograd në lidhje me këtë zhvillim? Regarding this development. Unfortunately, Belgrade did not take in the appropriate way that decisions of Washington and Brussels and local or here. Fatkeqësisht Beogradi nuk e kuptoi siç duhet vendimin e Washingtonit dhe të Brukselit. Këtu në Serbi interpretohet sikur Kurti është i lig. Duhet ta ndalojmë Kurtin dhe ndërkohë Serbia është e pafajshme. Po ashtu kemi dëgjuar javët e fundit, ndoshta 2 muajt e fundit, që kanë ardhur shumë zyrtar, jo vetëm nga Washingtoni, Brukseli, Macroni e të tjerë, por edhe nga ndikuesit e tjerë të rëndësishëm në mediat perëndimore. But also from the really influential Western media that Serbia has to be also careful because will start some kind of. Edhe Serbia duhet të ketë kujdes sepse do të fillojnë sanksionet edhe për Serbinë. Në këtë moment çdo përfundim bazohet te kjo. Mund ta shoh që në Serbi ka një farë vetizolimi të qeverisë serbe, i diplomacisë serbe dhe një farë hutije të madhe për komunikimin jo vetëm me Kosovën, por edhe me fqinjët, por edhe me Bashkimin Evropian, NATO-n e të tjerë. Ishte shumë e dukshme edhe në ditët e fundit. Not only with the Kosovo, but also with the neighbors and EU, NATO and others. That was so visible in the bled in the last few days. Mr. Janjić, Zoti Janjić, doja të vazhdoja edhe me një pyetje tjetër për këtë çështje. Siç e përmendëm, qeveria e Kosovës është e penalizuar, por qeveria atje, Zoti Kurti dhe shumë politikanë të tjerë shqiptar në Kosovë këmbgulin që ishte presidenti Vuçić, ai që nuk i lejoi serbët e Kosovës të marrin pjesë në zgjedhjet e pjesshme të organizuara në veri të vendit. Kjo do të thotë ta shkelësh marrëveshjen e Brukselit. Pra po thotë, pse nuk po sanksionohet edhe Serbia? Cila është ndjesia juaj për këtë koncept? What is your feeling about this concept? Yeah, that's I think that is the question of policy. Basically, starting for the end of the previous year, we had the sanctions over some politicians, some business. Po, kjo është çështje politike. Faktikisht, duke nisur nga fundi i vitit të kaluar, janë vendosur sanksione për disa politikanë, për disa biznesmen nga Serbia, disa prej tyre lider politik serb nga Kosova, disa edhe nga Bosnja-Hercegovina si Milorad Dodik. Tani mendoj se pozicioni kryesor i medjes dhe koalicionit në pozitë të Kosovës është si të ndëshkojnë drejt për drejt Vuçić. Kjo është ideja. Nga e kuptoj këtë, do t'ju atregoj haptazi dhe sinqerisht. Së pari nuk jam i sigurt që kjo s'do të ndodhë nëse Vuçić nuk e ndryshon politikën. Prandaj e përmenda më herët atë vetizolimin. Tani ai duhet të vendos, ka disa javë, për të ndryshuar politikën e tij jo vetëm për Kosovën, por më shumë se kaq, për marrëdhënien me Rusinë. Kjo qëndron pas situatës, sepse s'mund ta fusim Serbinë në Bashkimin Evropian kur s'jemi në NATO. Këto janë pikat e dobta, le të themi, të ideologjisë së Vuçić dhe opinionit publik në Serbi. Ata duhet të përballen me realitetin. Për ta mbyllur, mendoj se Kurti kishte të drejtë për diçka. And that's basically I would say the weak points of Vuçić ideology and public opinion in Serbia. They have to the face with the reality. And just to finish, I think that there is one thing in which Kurti was right when he said in Bled
normalization. Ai ka thënë në Bled, normalizim do të thotë të pranosh dhe të përballesh me realitetin. Problemi serioz nga Vuçiç, probleme politike, ekologjike, probleme të tjera në qeveri nga ana Brnabić, janë sepse ata nuk përballen me realitetin. Nuk e ka kuptuar kurrë që s'janë aq të suksesshëm. Burimi i problemit nga Kosova. Unë mendoj se në Kosovë do t'ishte më mirë të zbatonin gjërat që nuk e përshkallëzojnë situatën, të vazhdojnë me të ashtu quajturin reciprocitetin bazë me një fqinj të keq. Kjo politik duhet të zbatohet nga të dy shtetet, nga të dy vendet. Reciprocity with a bad neighbor. This policy basically in the end putting both entities, both states, both countries in the deep sea. Zoti Janjić, teksa përgatitesha për këtë intervistë, lexova një intervistë tjetër në të cilën profesori i njohur serb i Fakultetit të Shkencave Politike në Beograd, Stefan Šurlić, është shprehur: "Besoj se dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është klinikisht i vdekur. A mendoni dhe ju se dialogu është i vdekur dhe a prisni ju që në shtator të fillojë të ringjallet?" First of all, I forget to say the main point about the expectation about the punishment or some kind of the sanctions of the government of Serbia. That will come. Po, së pari kam harruar të them pikën kryesore të pritshmërisë për ndëshkimet apo sanksionet për qeverinë e Serbisë. Kjo do të vi së shpejti, do të vi më shpejt nga ç'mendon Vučić dhe qeveria. Për këtë ka shumë shenja, por çfarë qëndron pas kësaj? Gjithsesi, në komunitetin ndërkombëtar, veçanërisht në Washington, vendimarrësit nuk mundën të shihnin anën e mirë të Vučić, që ka drejtuar këtë histori afatgjatë të normalizimit me Kosovën për t'u bashkuar NATO-s. Përsa i përket pyetjes tuaj, Šurlić kryesisht ka të drejtë. Është një situatë që nga viti 2017. That's the right it's a situation from 2017. The 70. Basically, the dialogue was put in the hospital on some kind of the infusions. And in this very moment, dialogu ishte shtruar në spital dhe sikur po merr infuzione. Në këtë moment mund të them vetëm diçka. Dialogu është ende i gjallë, por askush se tregon. Lajçak, Kurti dhe Vučić nuk besojnë se është ende i gjallë. Në vend që të këmbgul për parimet, për marrëveshjen mes dy palëve drejt normalizimit, Lajçak po organizon takimet për çfarë? Now Lajçak are trying to organize meetings about what? Po. The meetings about the takimet kanë qëllim të lëvizin disa policë nga disa ndërtesa dhe për disa zgjedhje në veri të Kosovës. Kjo nuk është thelbi i situatës. Fatkeqësisht, NATO është aktiv dhe fatkeqësisht s'po bëjmë dialog për normalizimin. Tani po bëjmë një farë dialogu të lirë ose përplasje për konfliktet e armatosura. Prandaj diagnoza është normalizimi i dialogut, është klinika, është streha, është shumë optimiste. And armed conflicts. For that, the diagnosis that is dialogue normalization is a clinic, it's okay, but it's so optimistic. Kuptoj. Zoti Janjić, në Athinë, Ursula von der Leyen dhe Bashkimi Evropian u takua me kryeministrin Kurti dhe ajo u shpreh konkretisht. Diskutova me Kurtin për uljen e përshkallëzimit të tensioneve në veri, për t'u përfshirë në dialogun e Bashkimit Evropian dhe për t'u zbatuar marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Ndërkaq, Lajçak, pasi takoi presidentin Vučić, u shpreh: "Pata bisedime thelbësore me presidentin Vučić për përpjekjet për të ulur tensionet, për të mbajtur zgjedhjet e reja vendore dhe për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit. Duket pra sikur Perëndimi, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duan gjë tjetër nga të dyja palët, vetëse të rifillojnë aty ku e lanë përpara qershorit. A kam të drejtë?" You are right, but that is the tragicomedy. If you go on the theater, you know, and in the last act, nobody knows what was the beginning, what was the story on the theater. The story is not about the elections of the north of the Kosovo. Ke të drejtë, por kjo është tragjikomedia, si në teatër, e kupton. Në aktin e fundit, se di askush si ishte fillimi, si ishte historia në teatër. Historia s'është për zgjedhjet në veri të Kosovës.
Historia është për krizën e thellë institucionale dhe të sigurisë në Kosovë, që u krijua edhe nga largimi i institucioneve nga lista serbe. Në thelb kjo u fillua nga Beogradi, historia është për tensionet e sigurisë. Kriza e sigurisë është për efekt ansor të politikës së gabuar vendimarrëse të Vuçiç, për t'ju rifreskuar kujtesën edhe për publikun në teatr. Në vitin 2020, korrik dhe gusht, kishim barikada, ushtarë serb në tokë që rrethonin Kosovën. Kishim forcat policore dhe të tjera. Kishim KFOR-in, që ishte një presion i vërtet për të përfshirë historinë e brendshme, tragjikomedin, jo vetëm ushtarët, por edhe avionet e tyre. Kjo ndodhi në korrik dhe gusht. Çfarë ndodhi ndërkohë? Ndërkohë ndodhi kriza e re që sulmoi kryesisht ushtarët e KFOR-it, 19 prej tyre. Pastaj kishim, si të thuash, barrikadat, por edhe ndalimin e tregtisë mes Serbisë e Kosovës, prej vendimeve të qeverisë së Kosovës. Kishim sanksione të reja për çështjet e biznesit e të tjera. Plus, we have not barricade, that's basically the stopping of the trade, according with Serbia and Kosovo, according to the decisions of Kosovo government. We have the new sanctions on the business. Anyway, what about they are talking? Gjithsesi, për çfarë po flasin? Po flasin për zgjedhjet e reja bashkiake në fakt, plotësisht zgjedhje të palishme, nëse ndjekim marrëveshjen e Brukselit, nëse ndjekim ligjin elektoral të Kosovës, është në rregull. Nuk është mirë të kesh për shembull këtë fund të tragjedisë. Në fund kemi dekretin e ri të qeverisë së Kosovës, që thotë se mund t'i heqim njerëzit. For example, that's the end of all tragedy. At the end you have the new decree of Kosovo government which said, we could remove the people, only two. Yep. Two mayors from PDK did not... Vetëm 2, sepse 2 kryebashkiak nga PDK-ja nuk e pranuan funksionin e tyre. Nëse 20% i trupit elektoral do të kishte votuar që duhet e hiqeshin, ata ishin zgjedhur me 0.03%. Si mund ta bënte këtë Kurti? Në fund, çfarë tha Kurti? Kjo duhet menduar, ndoshta ka të drejtë. Ai thotë që po bashkëpunon me serbët, por jo me Beogradin. Këtë e tha dje. Do ta shohim. Yeah. Maybe he's right. He said, I'm cooperating with Serbs, but not with Belgrade. That's something what he said yesterday. Mr. Janjic, after the meetings of Mr. Lajçak and Zoti Janjic, pas takimeve të zotit Lajçak, Ursula von der Leyenit me zotin Kurti dhe me zyrtarë të tjerë të lartë, cila është pritshmëria juaj për një takim të nivelit të lartë që do të zhvillohet në shtator, që është shpallur nga Bashkimi Evropian si një moment i rëndësishëm përpara për të rifilluar dialogun dhe ndoshta për të rifilluar zbatimin e asaj që është arritur apo vendimet e marra në marrëveshjet e mëhershme në Bruksel dhe në Ohër. The decisions of the agreements reached earlier in Brussels and in Ohrid. Because also Kurti and Vučić are the actors in the same tragic comedy, they will accept to come in Brussels somewhere, Brussels, and that act will be done. I am not sure. Now they are quarreling about the times. Edhe Vuçić edhe Kurti janë aktorë të së njëjtës tragjikomedi, do të pranojnë të vinë diku në Bruksel. Kjo do të realizohet, jam i sigurt për këtë. Tani po luftojnë me kohën, të dy janë shumë të zënë, nuk janë të përqendruar te normalizimi dhe po shohin çështje të tjera më të rëndësishme. Nuk e di cilat. Së dyti, mund të them që jam vërtet optimist se do të bien dakord, do të bëjnë çmos për të organizuar zgjedhjet. Por në këtë moment, sipas dekretit të Kosovës, kjo do të ndodhë në fund të shtatorit. Vučićit si interesojnë fare zgjedhjet para zgjedhjeve në Beograd, në Serbi. I shtyu për në janar, ky do t'jetë akti i fundit i tragjikomedisë në Bruksel. Të dy, Lajçak, Ursula, janë në fund të mandatit të tyre. U kanë thënë të dyja palëve që do të bëjnë çmos, por e kanë ata në dorë të shkojnë në shtëpi dhe të flenë. Kjo është perspektiva ime për të thënë që jam pesimist në realitet, por si për kufizim, pesimisti është një optimist i mirë informuar. Nuk pres asgjë te politikat e vazhdueshme të këtyre dy liderëve që kanë zbatuar 2 vitet e fundit. Nothing expecting from these peoples if they are continuing
policy which they are running in the last 2 years. Mr. Janjic, Mr. Dačić in Bled said, Zoti Janjic, Zoti Dačić në Bled u shpreh. Jemi konstruktiv dhe duam të marrim pjesë, por e para është asociacioni i komunave me shumicë serbe dhe përpara kësaj nuk mund të ecim përpara. Ne nuk mund ta shmangim. Gjithsesi, Zoti Dačić, zonja Brnabić dhe presidenti Vuçić këmbgulin pra që asociacioni vjen i pari. Pse është kaq e rëndësishme për qeverinë e Beogradit për të arritur në fillim këtë rezultat dhe më pas të vazhdojnë me zbatimin e marrëveshjes së Brukselit? First, and then to continue with the implementation of the Brussels Agreement. They are talking that about 2017, February, when they organized the huge demonstration of the Serbs in mining trapture. Për këtë po flasin që në vitin 2017 në shkurt kanë organizuar demonstrata të mëdha serbe në minierën e Trepçës, ndër të gjitha kërkesat në listën serbe ishte e para nga partnerë të disa periudhave nga partia Hashim Thaçit, pas kësaj edhe dy qeverit janë partnerë të qeverisë. Kjo është vërtet e lishme, janë partnerë të qeverisë. Ky është mesazhi politik për serbët dhe mendimit serb në Serbi. But it's not real, it is not realistic. And I just could, Por nuk është e vërtet, nuk është realist. Mund të afreskoja kujtesën e Dačić, duhet të pyes Vuçić në lidhje me atë çfarë po diskuton me Kurtin, Lajçak dhe të tjerët, jo për forcat e asociacionit. Zgjedhjet e veriut janë të parat. Do t'i ndaloj këtu komentet. Njohuria e Dačić për historinë politike ishte shumë e dukshme në Bled, që s'ishte i informuar për jetën e duhur politike. Nuk është i informuar për periudhat, nuk është i informuar për ushtrinë shtypse apo milicin që ushtruan ndaj kosovarëve gjatë udhëheqjes së Miloševićit. Kryesisht nuk është i informuar. Ai është i mirëpritur të luajë histori të pambaruara. Oppression, army, military, police, oppression over the Kosovars during his leader governing Milošević. Basically, he's not informer guy. Like this, he's really welcome in the society of playing not finished stories. Mr. Janjic, you explain clearly. Zoti Janjic, e shpjeguat qartë çfarë po mendon qeveria e Beogradit për asociacionin. Por njëkohësisht, kryeministri Kurti ka folur vazhdimisht kundër asociacionit monoetnik të komunave serbe, sepse sipas tij, kjo mund ta kërcënonte sovranitetin e Kosovës dhe do t'i përngjante Republikës Srpska. Është qasje e duhur sipas perspektivës suaj ajo e kryeministrit të Kosovës? From your perspective, that of the Prime Minister of Kosovo? No, it's not correct an interpretation. That is his proper ethno-nationalistic interpretation. And basically Jo, nuk është i sakt, është më shumë interpretim etno-nacionalist. Ndoshta njësoj si Dačić nuk është i informuar për marrëveshjen e Brukselit, po flasim për komunat me numër mbizotrues serb. Ky është për kufizimi i drejtë i marrëveshjes së Brukselit, jo asociacioni komunave serbe, por lexojmë për kufizimin. Serbët mbizotrojnë, në fund të historisë kjo ka rëndësi. Në fund të fundit tregohet çfarë ka në praktik, që në Mitrovic kryebashkiakët nuk janë nga Mitrovica, janë serb, deputetët shqiptar dhe bosnjak. Ky është realiteti. That in Mitrovica, the mayors were in northern Mitrovica, were Serbs, deputy Albanians and Bosniaks. That's reality. But they are talking about something what maybe could come, but to be just open. I think the story that with association and the Brussels is out of the... Por po flasim për diçka që mund të ndodhë. Le të flasim hapur. Mendoj se historia asociacionit dhe Brukselit është jashtë dialogut të ardhshëm. Kemi një realitet të ri të krijuar nga politika shumë proaktive e Kurtit, ndoshta e donte këtë, nuk e di. Do ta shohim në fund të historisë. Realiteti i ri i veriut është që serbët nuk janë në institucione, janë në krizë sigurie dhe me sa di unë, tani shumë qendra ndikimi përfshirë edhe Washingtonin do të heqin idenë e autonomisë integruese rajonale për veriun e Kosovës. Në këtë situatë të gjitha artikujt për asociacionin e komunave mund të zbatohen
por vetëm në një trup, në Këshillin Kombëtar Serb, vetëm për të thënë që ky model ekziston për Kroacinë, për shqiptarët në Serbi, do t'jetë edhe për serbët. Ata e dinë që është shumë mirë, e kalojnë kohën si janë njerëz të ndershëm sa për të thënë që nuk e realizuan. Ose Kurti mund të thotë që është i gatshëm, ka dëshirë ta zbatojë asociacionin, por këtë të fundit po e braktis Bashkimi Evropian dhe realiteti. They spend the time, they are not honest people to say, okay, we missed that, or maybe Kurti could say, I am successful. I did like to implement the association, but association is abandoned by European Union and by the reality. In the reality, we need something more, effective. Në realitet kemi nevojë për diçka më efektive në kuptimin e integrimit e komunitetit serb në shoqërinë e Kosovës. Nuk jam kundër kësaj, por nuk është realitet të thuash që Kosova është monoetnike. Asnjë shoqëri s'është monoetnike, por mund të flasim për Kosovën monokulturore, monokonfesionale, por statusi i serbëve nuk varet vetëm nga numri I lartë I tyre, por edhe nga statusi I Kosovës. But basically, the status of Serbs is not because they are, big by the numbers. It's because of the unsolved status of Kosovo. Po. And for that, there's just, allow me one sentence, for that, Vetëm një fjali, për këtë Kurti strategjikisht është në anën e gabuar. Ai duhet të këmbgul për parimet e BE-s të vitit 90 për njohjen e shteteve të reja demokratike në Evropë, po këmbgul të ketë njohje nga Serbia dhe Kombet e Bashkuara. Jo, shiko parimet dhe kërkoj llogari Ursulës dhe të tjerëve, pse s'po e respektojnë? Nëse Kosova s'është demokratike, pse po e mbështetni? Nëse është demokratike, duhet të njihet me do e mos në Këshillin e Evropës dhe nga do. Nuk ka rëndësi se çfarë mendon Serbia. It's not democratic, right? You are supporting them. If it's democratic, it's implemented to be recognized as the Council of Europe and everywhere. Does not matter what Serbia is thinking. It's a very valid. Është analizë e vlefshme kjo, zoti Janjić. Doja të ndaja me ju një fjali, ose më saktë, një citim nga ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, I cili foli ditët e fundit në një intervistë për Zërin Amerikës në gjuhën serbe. Ai u shpreh: "Duam një marrëveshje me Serbisë dhe Kosovës bazuar në krijimin e asociacionit të komunave serbe. Serbët në veri dhe në të gjithë shtetin e Kosovës duhet I dinë rregullat dhe se si do jetë jeta e tyre në të ardhmen. Ne si Shtetet e Bashkuara të Amerikës e njohim Kosovën dhe duam ta shohim atë të anëtarësuar në organizatat ndërkombëtare. Kjo është politika jonë dhe mendoj se është e duhura. Pra, a është kjo rruga që duhet të ndjekin Kosova dhe Serbia dhe a do t'u binden ato vullnetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? What the United States in this case are uttering? It's really Christopher Hill is the good guy and the good diplomat. And basically he just refreshed the memory of the Christopher Hill është djalë I mirë dhe diplomat I mirë. Sapo I rifreskoi kujtesën publikut që kjo ishte marrëveshja e arritur, që asociacioni I komunave serbe duhet të vendoset pas kapërcimit të krizës së sigurisë. Kjo ishte marrëveshja në janar dhe shkurt. In January, February. Po. After that, Belgrade accepted so-called French-German agreement. But now, Pas kësaj, Beogradi pranoi të ashtu quajturën marrëveshje franko-gjermane. Tani politikanët serb po këmbgulin. As Hilli, as amerikanët s'kan thënë kurrë që duhet të bëhet siç po imagjinon Vuçić dhe Dačić. Ata po flasin për diskutimet që janë zhvilluar kaq shumë, ja kanë përsëritur edhe Kurtit. Ju lutem, hartoni diçka. Nëse jeni kundër Brukselit, garës mes komunave, ju lutem, hartoni diçka. Edhe gjermanët kanë mbështetur shumë njerëz në Serbi për të krijuar disa OJQ në lidhje me asociacionin. please draft something. Also, Germans, they're really supporting so many people among the Serbs. Askush s'do të thot në fund të historisë që e ka braktisur asociacionin, por kjo duhet të interpretohet sipas përkufizimit të saktë amerikan, për të pasur një mënyrë të re, për të qenë më efektiv dhe për të zgjidhur krizën e sigurisë në veri. In the creative new way to be effective and to solve the first problem, security crisis on the north.
Mr. Janjic, actually my question is... Zoti Janjic, pyetja ime është shumë e thjeshtë. A prisni më shumë presion nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian në shtator në lidhje me zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit, ose për t'u treguar më i drejt për drejt? Do të ketë ndonjë politik nga forcat perëndimore të tipit pranoje ose pranoje për të dyja palët, pra për Beogradin dhe Prishtinën? Belgrade and Pristina? No, they have the time, especially Washington. Washington will go soon as the elections. Okay, they will continue. Jo ata kanë kohë, sidomos Washingtoni që do të hyjë së shpejti në zgjedhje. Do të vazhdojnë kongresmenët dhe ambasadorët e tjerë. Jim O'Brien duhet të kalojë dëgjesën publike, pas kësaj do të krijojë një skuadër shumë operative dhe efektive në Ballkan. Nuk dorëzohen. Çdo të thotë pranoje ose lere, Amerikanët apo të tjerët përgatisin disa alternativa dhe t'u thonë ta bëjnë këtë. Nëse në këtë situatë thonë pranoje ose lere, ç'kuptim ka? Tregon se Hilli dhe të gjithë duan t'ja mbathin. Ta lënë Kurtin dhe Vuçiç ta zgjidhin me mendjen e tyre forcat politike, popujt e tyre. Atyre s'u pëlqen asnjë përshkallëzim i ardhshëm i krizës së sigurisë në Ballkan, jo vetëm për shkak të Ukrainës apo të Moldavisë, por edhe për arsye të tjera. Në fund të fundit, për amerikanët, për shkak të zgjedhjeve, Bideni ka investuar shumë verbalisht, edhe me disa hapa, përfshirë sanksione për Ballkanin. Si mund të shkojë në zgjedhje dhe të thotë që do të fitojë? Kush do t'i zgjedhë në Amerikë? Ata po mendojnë për këtë, jo për Kurtin, Vuçiç, për mua apo për ju, fatkeqësisht. Verbally and by some steps, including sanctions in the Balkan. How he could go, or his successor lady, she could go on election to say, we were wrong. Who will elect them in America? They are thinking about that, not about Kurti, Vuçić, me and you, unfortunately. Po, ndoshta pak. Mr. Janjic, you mentioned... Është e vërtet, zoti Janjic, përmendët më herët që varet shumë nga pozicioni i amerikanëve dhe shpjeguat çfarë mund të bëjnë ata në të ardhmen e afërt. Doja t'ju kërkoja këndvështrimin tuaj. Çfarë mendoni ju për vendimin e qeverisë amerikane për të sanksionuar Aleksandar Vulinin, një politikan i fuqishëm serb dhe që për momentin drejton shërbimin sekret të Serbisë? Si ju duket ky vendim i amerikanëve dhe si është vlerësuar ai në jetën politike dhe publike në Serbi? Within the political and public life in Serbia. That's basically one of the decisions which is really important. They targeted the right man to show two things. The first of all, that they will not tolerate... Ky është një nga vendimet shumë të rëndësishme. Kanë synuar njeriun e duhur për të treguar dy gjëra. Së pari që nuk do ta tolerojnë Serbinë që s'ka vendosur të jetë pjesë e sanksioneve kundër Rusisë apo nuk e di çfarë. Duan të shohin përgjigje të qarta nga Vuçić dhe Serbia, pse ishte shënjestra e duhur, sepse po ja rifreskoi kujtesën publikut. Vulin ishte shefi i zyrës për Kosovën në fillim të karrierës së tij. Pastaj ishte ministër i mbrojtjes, ministër për policinë, tani shefi i shërbimit sekret. Por ai është vërtet kundër politikës së Evropës dhe Amerikës. Kjo nuk është aq naive, pasi e din që do të përsëriten sanksionet e tjera, edhe disa argumente të reja nga Vulin, edhe disa oficerë të rinj nga policia, ushtria e shërbimit të sigurisë që janë të përfshirë në narkobiznes, edhe këta do t'jenë në listë. Kjo listë e re po afrohet gjithnjë më shumë me Vuçić. Ndoshta Kurti e di, por tani ka shumë presion. Jo, ka logjik të sanksionet. E rëndësishme edhe për qeverinë e Kosovës është se këto janë pjesë edhe e parimeve të sanksioneve amerikane, po presin nga prokurorët vendas, nga trupat vendase të ndjekin penalisht njerëzit. Ç'të bëj Kurti për sanksionet kundër qytetarëve kosovar, përfshirë serbët? Ç'të bëj Vuçić për Vulin? Asgjë. Kemi shumë protesta në Serbi kundër dhunës, edhe kundër Vulin, jo sepse është pro-Rusis, por sepse po e keqpërdor shërbimin sekret. That is put it on the principle of sanctioning, American principle. They are expecting from the local prosecutors, from local bodies to prosecute the people. What could they do about some sanctions against the Kosovo citizens, including Serbs? What would it do about Vulin? Nothing.
We have so many protests in Serbia against the violence, also against Vulin, not because he's pro-Russian policy, but because he's misusing of the Secret Service. And just to finish, you know, in the last few days... Për ta përmbyllur, ditët e fundit kishim shumë njerëz që kishin probleme të shkonin ligjërisht në Serbi. Rus kundër Putin, disa njerëz nga Kosova, si Momčilo Trajković, serb që s'mund të vinin sepse Agjencia e Inteligjencës së Sigurisë vendosi diçka tjetër më të mirë për ta. Tani Vulin është Agjencia e Inteligjencës së Sigurisë. Ka një politikë të veçantë që për publikun është anormale. A është me djeni të Vuçić? Jo. Në fund të historisë, për ta përmbyllur, duke ditur si po shkojnë gjërat, pres që serbët ta zgjidhin problemin. Vulin të kaloj diku në diplomaci në Bielorusi. E vërtet të shkoj atje. Do të ketë një reform jo vetëm këtu, por edhe në nivelin e policisë ditët në vijim, sepse në Serbi situata është vërtet e paqëndrueshme dhe sepse ka lidhje të ngushtë mes narkobiznesit dhe qeveritarëve. Mes tyre është edhe Vulin. Will be the reform, not only that, but also in the next days on the level of police, cause of really unstable situation in Serbia and cause the really teeny connections between the narco businesses and officials. Among them is also Vulin. Në rregull. Zoti Janjić, faleminderit shumë vërtet që ndat kohën dhe mendimet tuaja me ne. Shumë faleminderit. Ju lutem. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.